Të dashur miqi, ja ku erdhi koha që t'jemi sërish së bashku në emisionin të freskie e Ramazanit, jemi drejt për drejt, është dita e tretë e këtij muaji të bekuar. Sot do të flasim në aspektin shëndetësor, e kemi të ftuar një mjek në studio, pra ju do të mund të na kontaktoni dhe të bëni pyetje që kanë të bëjnë me aspektin shëndetësor, qoftë për agjërimin apo edhe për ndonjë çështje tjetër. Pa u mërkoj, dëshirojmë se ardhje doktorit Bisedim Karanezi, mirë se vjen doktor. Mirësevgjë. Atëre, doktor, me që po vini nga Prizreni, na thoni si është Prizreni sot edhe këto ditë? Por sikur gjithë qytetet e tjera të Kosovës edhe po normalisht edhe shtetet tjera të botës, edhe Prizreni është në këtë periudhën tani të karantinimit, për shkak të shtimit të rasave të reja me COVID-19. Sidoqoftë, ardhja këtij muaji të bekuar nuk ka bërë gjë ajo zymësie që ishte. Si pasoje karantinimit qytetit dhe izolimit të njerëzve, pak sa të gjallërojnë në kuptimin ato farë adetet e vjetra ose ato traditët që janë të qytetit të Prizrenit. Si që është ajo në kohë të iftarit dhe të syfyrit, pa përgatitja e iftarëve të ndryshme, pa po edhe në këtë rasë edhe të ashoqur të pitajkëve të Ramazane që janë tradicional në Prizren, kanë bërë që ato të funksionojnë dhe sa do pak së paku në këtë periudhë pra të iftarit dhe të syfyrit të kemi pak gjallëri ashtu të njerëzve. Pra, pavarësisht situatës, Prizreni së paku në këto dy kohë është gjallëruar dhe e shef përjetonat kënaqësinë e agjërimit. Por gjithmonë kërkohet kujdes të shtuar. Padyshim. Dhe, doktor, na thoni si ndikon agjërimi në shëndetin tonë? Për sa përket agjërimit, ndikimi shëndetësor i tij është i jashtëzakonshëm. Dhe për këtë janë bërë punime të ndryshme nga autor të ndryshëm apo nga shkencëtar musliman, po dha të perëndimor. Dhe kanë ardhur në përfundim duke nxjerr shumë përfitim apo benefite nga ky muaj i bekuar. Dhe këtë kanë ndarë në dy grupe. Ndikimi i agjërimit të përgjithshëm që e kemi ne, e që është agjërimi një mujor. Po dhe jashtë quajtur agjërimi intermitent. Pra, që në kupton agjërimin që bëhet ko pas kohë, pra dy dit agjërim, dy dit jo agjërim, apo është ajo dieta famshme e profesor Moslit, i cili e aplikon të pacientët e vetë, e që është agjërimi një javor, pastaj pushim, dhe një javë për të vazhduar pastaj me tjetër. Dhe në bas të këtyre pavarësisht pe kësaj të parës, apo për të dytës, ndikimet janë të jashtëzakonshme në të gjithë sistemet e trupit të njerëzit. Jo rastësisht e shtën që agjërimi është një mjet apo themi një operacion i cili është bëhet pra pa briska, po themi pa bisturi që e përdorim në gjuhën mjekësore, dhe benefitet e tij të jashtëzakonshme. Unë munduam pika shkurtra pra të i përmendi ndikimet, edhe pse janë të shumta, për këtë janë bërë punime të shumta shkencore, të cilët unë gjatë hulumtimeve të mia që kam bërë, kam konstatuar punime të shumta nga autorë të ndryshëm ndërkombëtar për benefitet e shumta të tij. Po fillojmë ndikimin e tij në presionin apo në sistemin kardiovaskular. Ndikimi i jashtëzakonshëm. Është konstatuar që tension gjatë kohës së agjerimit kemi rënje të nivelit të tensionit arteriale, që është shumë i rëndësishëm të personat të cilët vujnë nga tensioni i lartë i gjakut. Pra, përmirëson agjërimin. Pa dyshim. Por, jo tek hipertensioni që njifet si hipertensioni malign, apo hipertensioni cili edhe me terapi nuk korrigjohet. Pra, te hipertensioni që është i gradës së lehtë dhe gradës mesatare, është konstatuar që i ulë vlerat e tensionit arterial. Mekanizmi si qëndron, është bërë një punim në Emiratet e Bashkuara Arabe, ku është konstatuar që agjërimi ndikon në pompën që quhet pompa jonike, për shkak se mendohet që 95% raste me tension arterial janë idiopatike, pra nuk janë shkaktarët nuk dihin kush janë, por në 5% raste mendohet që çrregullimi i pompës jonike sjell drejt tek
shfaqja e tensionit. Pra, agjerimi çka ndikon? Ndikon në rregullimin e kësaj pompe dhe stabilizimin e tensionit arterial. Ndikim tjetër përveç kësaj është në çakulli më të mirë të gjakut në enët e gjakut. Është konstatuar që gjatë agjerimit kemi rënje të vlerave të kolesterolit, dhe në përgjithësi të low density lipoproteinit që quhet lipoproteinet me densitet të ulët, është vërtetuar shkencëtarisht që i ulë këtë nivel, kurse e rrit nivelin e kolesterolit të mirë, që quhet high density lipoproteins, apo lipoproteina me densitet të lartë. Pra, ekzistojnë dy lloje të kolesterolit, mirë dhe i keq. Dhe këtë kolesterol të nifet si keq, ashtu apo nai që quhem LDL apo low density lipoproteins, është vërtetuar në punime në Emiratet Bashkuara Arabe që e ul nivelin e këtij kurse e ngrit nivelin e do thotë lipide me densitet të lartë. Dhe dim që fal këtij mekanizmi mundsohet që ato pllakat aterosklerotike që janë formuar në enët e gjakut mundsohet në resorbim apo në këtë rast shkatrim të tyre duke mësuar një që sistemi kardiovaskular të ketë një shfaqje më të mirë, apo të kemi një funksion edhe më të mirë, i cili është vërtetuar që gjatë një viti të tërë ka punon me kapacitete sikurse mos të kishte pas farë këto shëgullime. Përveç mekanizmit në sistemin kardiovaskular, ndikimi i tij është vërtetuar shumë edhe në sistemin trunor. Është vërtetuar që gjatë agjerimit vjen edhe rritja e një protein, që quhet proteina neurotrofike trunore. Protein është vërtetuar që e stimulon prodhimin e qelizave të reja të trurit. Dhe me këtë mekanizëm edhe në marrëvajtjen e tij gjatë një periudhe pastaj një vjetore. Përveç kësaj, është vërtetuar që kjo protein, proteina neurotrofike trunore, redukton depresionin dhe anksiozitetin dhe është thot ul rrezikun nga demenca. Këtë e kam specifikuar nga doktor Mosley, i cili është marrë me këtë humbtim. Përveç kësaj, është vërtetuar që agjerimi rrit nivelin e endorfinave, që janë disa hormone, të cilët luajnë një rol të rëndësishëm në disponimin tonë gjatë ditës. Jo rastësisht tek agjerusi të cilët që gjatë ditës kanë një disponim të mirë në krahasim me ata të cilët nuk agjerojnë apo në krahasim me muajt e tjerë kësaj gjatë vitit. Është vërtetuar agjerimi ka ndikim pozitiv edhe në aspektin psikologjik. Absolutisht. Dhe ky punim me rritjen e nivelit të endorfinave që cek, është bërë në Institutin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është konstatuar që personat që agjerojnë gjatë muajit Ramazanit, siç e kemi ne agjerimin një mujor, ose ata që kanë dieta të kopaskoshme, është vërtetuar që tek ta shëndeti këta gëzojnë një shëndet mendor më të mirë dhe është rezultuar shumë pozitive. Profesor Richardson në punimet e veta thotë: "Këtë terapi të agjerimit, unë e kam aplikuar të pacientët mi 2 ditë po, 2 ditë jo. Dhe kam parë efektet të mrekullueshme brenda periullet 3 mujore. Në reduktimin e anksiozitetit, depresionit, dhe kjo barabart me një shëndet apo një mirëqenje më të mirë tek personat që vujnë nga sëmundjet të ndryshme psiqike." Pra, një studim i kryen në Institutin John Hopkins. Gjithashtu, është vërtetuar që agjerimi nga dalson plakjen dhe rrit jetëqësi. E si është e mundur kjo? Mekanizmi si qëndron i ti? Mekanizmi qëndron tek rritjen e numrit të qelizat të qequn qelizat autofake. Auto, vet dhe fak, të më thënë që do të gëltitse. Që qelizat e vdekura i gëltisin dhe mundsojnë prodhimin e qelizave të reja. Përveç kësaj, është konstatuar shkencëtarisht që agjerimi rrit nivelin apo prodhimin e kolagjenit, i cili luajnë një rol të rëndësishëm në vitalitetin e indeve të ndryshme të trupit dhe me këtë rifreski, për këtë arsye është konstatuar në këtë punim që cekan në Institutin John Hopkins, që personat të cilët aplikojnë dieta të ndryshme, që janë në formë të sikur se kjo e agjerimit, mundsojnë ruajtjen e një balanci dhe me këtë tek këta plakja është shumë më e vonshme dhe normalisht jetëgjatësia tek këta është më e lartë. Përveç kësaj, është konstatuar që në sistemin imun, ndikimi i jashtëzakonshëm në sistemin imun. Po dhe së fundmi kanë qarkulluar disa shkrimi, disa studime në fakt shkencore serioze që janë bërë se agjerimi po ndikoi ka në përmirësimin apo në ngritjen e imunitetit të njeriu. Padyshim. Unë do ta ceki tash punimin e rradhës që është bërë në Mbretërinë e Bashkuar dhe thotë kështu.
thëtë agjerimi qoftë një mujor që kemi ne, ose agjerimi intermitent, rigjeron lojën e qelizave të gjakut, të përbën nga leukocitet, eritrocitet dhe trombocitet. Është konstatuar që agjerimi ndikon në rritjen e nivellet të lipocitet, që janë qeliza përgjese të gjakut të cilet në mbrojnë kundër infekcioneve virale. Për këtë arsye, jo rastësisht, kohëve të fundit është elaboruar kogja shumë në për mediat tona dhe ato ndërkombëtare, po sidomos mediat tona, për ndikimin e agjerimit, a kanë ndikim negativ në shëndet, në kuptimin e përforcimit të sistemit imunitar, dhe me qëmër këtë rast do të rritë nivelin e epidemisë në Kosovë me këtë COVID-19, dhe me këtë është konstatuar që jo, qëndron e kundërta, do të thotë, mundëson rritin e numit e limfocitëve, rrëth 20% më shumë se vlera normale, dhe që me këtë rast e tëra kjo e barabart me luftimin e infekcioneve virusale. Dhe me këtë, edhe kemi deklaratën e fundit të lancuar nga Unioni i Shkencëtarëve Musliman në përbot, ku çarkulloi ajo që sistemi imun pëson një rigjenerim kështu gjatë kësaj kohë, dhe me këtë mundësohet pra edhe luftimi i infekcione virusale, qoftë në këtë rast edhe të COVID-19. Pa, do t'i përmendim edhe dobit të tjera, dhe tani njoftojmë shikuesit që mund të bëjnë pjesë e misionit tonë duke u inkuadruar për të bërë pyetje në aspektin shëndetësor. Po, doktor, cilat janë dobit tjera që... Po mbrejnë që janë të shumëta. Të shumëta, jesh zakonisht. Pastaj kam shikuar një punim që ka bërë profesor Mosley me disa autorë të tjerë, dhe thot kështu, thot gjatë agjerimit bëhet absorbimi më i mirë i përbërësve ushqimor. Duke mos ngrënë gjatë ditës, një trakt gastrointestinal, i cili është i zbrazët gjatë ditës, mundëson përthitin atyre nutricientëve apo absorbuese ushqimor të cilët janë më të rëndësishëm për trupin njeriu. Dhe studime thot flasin. Është bërë hulumtimi në rreth 1000 pacient, dhe studimet flasin që gjatë agjerimit rritet niveli i adenopektinës. Adenopektinës. E cila është përgjese, do thot, për absorbimin më të mirë të nutricientët dobishëm, dhe kjo rritja niveli të kësaj së bashku me kombinimin agjerimit gjatë ditës, dhe ngrënje së vonshme që e kemi ne në syfyr, thot e tëra kjo bën që muskujt thithin më shumë materie yshuese, mundson një vitalitet më të mirë të muskujve, një forcim të indit lidhor kështu të lëkurës, dhe e tëra kjo barabart me atë që kërkojmë të gjithë, ndoshta edhe ne këtu bujar, ajo është qëllëria jon njërjetore pasaj, është një lëkurë më shëndechme, një lëkurë e cila thith më tepër materie, një lëkurë e cila është më tepër ka kolagjen, dhe më këtë është e barabartë ajo që kërkon e gjithë njerëzimi, e që është plakja e vonshme dhe normalisht një jetgjatësi më e lartë. Prandaj, në bazë të këtij studimi del që agjerimi qenë ka shumë vendimtar apo shumë i rëndësishëm në absorbimin e këtyre nutricientëve me rritjen e adenopektinës, dhe është shumë e rëndësishme agjerimi thotë gjatë ditës dhe ngrënjes së vonshme gjatë natës, që e kemi në syfyrin dhe iftarin, e tëra kjo barabart me ajo që përmendëm, plakjen e vonshme dhe normalisht një lëkurë më të mirë dhe më vitale. Po. Kemi tani telefonatën e parë që kam mbritur, e mirpresim. Alo. Urnoni. Alo. Po. Do të më pyet mjekun në studio. Po. Pasporë ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. E dyta, jeni shumë se bumë, gjdo emision, nuk në gopën me emisionet tuja, po ma shkurt t'i pëshoj. Andirit. E kam shoqen, ka kapak maramendje. Po. Maramendje, ka dhe fillë, është të agjeru Ramazanin. A në ndihmo, fillë agjerim? A jo, njo. E dyta, në shëfër, kam pak ma pak, atë gopën me pak ma tepër, se kem me agjeru ton ditën. Një lutëm në shkegoni pak në mënë detale. Gjithësësi. Falemderit shumë për këte inkuadrim. Falemderit shumë. Po hoqë, pra kruaja ka maramendje dhe është agjerushëm. Sa i përket
marrë mendjes. Mendohet që mekanizmi... Pak të thash hoqë, doktor. Hoqë ne kemi ma shpesh në studio, pra ndaj dhe i drejtë. Hoqë në gjuhën turke është e njoftër ajo që si mësues. Po. Këta si fjallë hoqë është rrëve fjallës turke që thotë mësues. Pra ndaj zdo në Turqi për shembull, çdo personi cili jep dije, qoftë fetare, qoftë mjekësore, çfarë do të qoftë lami, quhet hoq. Këtë arsye mos absolutisht. Kështu që po arsyetoj me këtë kuptim, me këtë përkthim. Mekanizmi marrëmendjes. Mendohet që janë katër rrugë të cilat shpin tek marrëmendja. Po. Ajo është si pasojë tensionit të lartë të çakut. E dyta mendohet është si pasojë e çrregullimeve të çakullimit të gjakut në tru, si pasojë probleme me unaza, qafës. Në këtë rast spondiloza ose spondiloartroza të ndryshme. Pastaj mendohet është si pasoj e rritjes e nivelit të yndyrës në gjak dhe si pasoj infekcionet të veshit. Këta janë katër rrugët shkencore më të rëndësishme të cilët vjen marrëmendja. Kurse agjerimi mundet për shkak të disa pacientë të shkaktoj të disa persona të shkaktoj marrëmendje, kjo si pasoj e rënjës së tensionit arterial që përmendëm më herët. Një pe efekt të agjerimit është rënja e tensionit arterial gjatë ditës. Shmangja marrëmendjes, si ta bëjmë gjatë kësaj kohë, është që në syfyr, për shembull, të bëhet më shumë të hidrohemi apo të hidratohemi, pra të përdoret ujë më tepër, dhe i cili dhe organizmi do ta futë në përdorim gjatë ditës, dhe kësaj çarkullimi apo në këtë rast shtrati vaskular do të jetë i mbushur, dhe kjo e tëra barabart me një filtrim më të mirë të ujit nga ana veshkave, rujtjen e tëra e kjo në fund e barabart me rujtjen e një tensionis stabil gjatë ditës, dhe cila do ta parandalonte marrëmendjen. Por, nëse problemet janë kronike me tension apo të tjerat, atëherë duhet të bëhet mjekimi i problem, pra i përmenda katër rrugët. Njëra për tyre do të jetë. Dhe mënjanimi i njerës në kupton edhe e rregullimin e problemit për katës. Kurse për këtë ngopja apo jo, që e ceki në syfyr, jo, nuk qëndron ajo. Dhe sigurisht për këtë, ndoshta në emisionet juaja do të jetë për të ftuar, ndoshta do të jetë ndonjë nutricionist, i cili apo dietolog që do të merret me këtë problematikë, do të ta shpjegon më gjithësisht. Kurse unë them që racioni apo koha e ushqimit të ndahet nga koha e iftarit deri në syfyr. Po, do ta trajtojmë edhe pak këtë pjesë pasi të marrim një telefonat që është në pritje, po. Urnoni. Selam aleikum. Aleikum selam. Halo, na pastranu muajin shtet Ramazanit. Amin. E përshëndetë doktorin nderuar. Faleminderit. Vetas disa të bëj një pyetje se unë gjatë agjerimit, domethënë gjatë ditës nuk u merr më huaj as për ushqimin e gjenetën për shkak të etjes. E disa të pyes doktorin punja e etjes çush më shujt etjes, nëse se ky vjen ashum pak, apo kupton. Domethënë vetëm e shtuan ashum gjatë ditës. Vetëm dira të malja. Selam aleikum. Allahu na bashkon. Faleminderit shumë. Pra, doktor, ishit duke folur për çështjen e reakcioneve mes kohës. Pra, është ajo periudha që quhet trevakt që i ushqimit, e që është periudha parë, është iftar. E dim që gjatë ditës një sistem, apo një trakti gastrointestinal i zbrazë gjatë agjerimit, dhe të shkohet ashtu me njerë të merën sasi të matë të ushqimit në iftar, është jo shkencore dhe është demagogjike, për shkak se do të bëhet mingarkimi i tepërti i luktit me materje ushqyese dhe tëra kjo barabart me shtimin e çarkullimit të gjakut në lukt, shmangja apo largimi zvoglimi i gjakut në tru dhe tëra kjo barabart lodhje, plokshti, mundim dhe të gjitha ato pengesa që i hasim tek pacientët apo tek personat të cilët na referojnë. Për këtë arsye, kjo kohë niftar të ushqim sa më pak, domethënë disa hurma të shkohet pra me lukë të konsumohet ashtu në një supë ose diçka të ngjashme, ujë normalisht lëngje dhe asgjë më tepër. Pastaj të kalohet faza 2, që është periudha rreth orës 10 apo 11, ku mund të konsumojmë ndonjë ushqim tjetër përgatitur, qoftë mish apo diçka të ngjashme, dhe periudha syfyrit, të cilat duhet të kemi shumë kujdes gjatë kësaj kohe të mos përdorim pije të gazuara, pastaj të mos përdorim kafe apo çaj.
për shkak se është menduar se këto i tërheqin lëngjet gjatë ditës, edhe me këtë mundsojt një tharje të gojës, ndjenje të etjes gjatë ditës, por dashur të kemi shumë kujdes. Gjithashtu në syfyr, të përdoren produktet e qumshtit, pra qumsht apo produktet e qumshtit, kosi, jogurt, gjitha ato, sepse luajnë një rol të rëndësishëm në dhe normalisht për dërimi i lëngjeve, kur flas për lëngjet e kam fjalën për ujin, i cili është shumë esencial në syfyr, dhe normalisht të një shujt me pemë dhe perime të ndryshme dhe normalisht ne në traditën tonë kemi edhe ushqimet tona që i kemi, por zakonisht në syfyr të kalohet në ushqime të lehta, pra ndonjë mish i bardhë ose diçka të ngjashme dhe asgjë më tepër, pra nuk duhet të largohemi asaj dogmës së vjetra që ka qenë që sa më shumë të ushqemi në syfyr me qëllim që ta bëjmë vitale gjatë ditës. E kundërt është. Dhe këtë e kemi provuar ndoshta edhe ne në praktikën e përditshme ku konstatojmë që ndonjëherë në kaik syfyri nuk kemi mund të zgjohemi në syfyr dhe kemi qenë shumë më vital sesa kur jemi ushqyer. Po. Kemi një tjetër telefonat tani. Urnone? Halo. Po ju dëgjojmë. A bani pyetje për doktorin? Po. A bani pyetje për doktorin? Po, po. Pas i përdorit dhe tableta Bipo Presto edhe Lisokard, Bitrosel edhe Lisokard. E këtu, ndikur në shanë në gjerën, ma ka bëzë këtu. Am gërëzën i përdojnë. Njën me kam të gjisë, qëtër me kam qëllë. Qa? E qartë. Po. Falënderit. Kishim shikusin i cili thot kam etje shumë gjatë ditës, si ta menaxhoj këtë, pra si të hidratohet më mirë gjatë kohës kur lejohet. Ne përmendëm edhe në pyetjen paraprake, tham që në syfyr hidratimi duhet të jetë maksimal, në kuptimin asaj që të jetë mjaftueshëm për të përdorur sa më shumë lëngje në syfyr, pemë gjithashtu, dhe shmangja kafes gjithashtu dhe çajit në këtë rast që është tradicional tek ne çaji. Për kohën e syfyrit. Çaji rus. E keni syfyrit e kanë fjalën, prapë të bëhet shmangë nga ato, për shkak se është menduar që i tërheqin lëngjet gjatë ditës dhe në këtë rast mundsohet edhe që të kemi etje. Po përveç kësaj, ushqimet me kryp të largohen sa më shumë, pra syfyrit mundësisht asgjë mos jetë me kryp, po. Dhe gjithashtu një ndihmës të madhe në këtë drejtim është edhe gjatë ditës. Dhe këtë kemi edhe në uzimet profetike të pejgamberit alayhissalam që thot për shembull që është raportuar apo është treguar tek që gjatë ditës e ka larë kokën e tij, ka shpalar gojën e tij dhe kjo është edhe shkencore që njihet si kalitja e lëkurës gjatë ditës, pra të bëhet në një tush gjatë ditës, të shpalat goja sa më shumë, të lahet koka me ujë dhe kjo mundson që lëkura një pjesë të ujit e thith dhe në këtë rast mundson në përballimin apo në shurjen e etës. Dhe këtë bëjmë besimtarët nëpërmjet abdestit. Sigurisht kemi 15 ditë. Po. Po. Kemi një tjetër telefonat, pastaj përgjigjemi shikuesit për çështjen e tabletave. Alo. Selam. Selam aleikum. Aleikum selam. Un jam një nan, jam i muaj në shtat. Po, ti më vjen të të shoh tani. Po. Edhe jam karagjeraj, po shumë po vonj që për shkak të bashkëpunës me ndohë që ka probleme, të qka, ishtë me dhe i doktorin, qysh me vepru një herë, jom ka moj me agjeru, po qysh një aboa, e kom gjina me, jom dhe dhe nëse hjek diqka për ushema, po diqka të qashme, apo në agjeru, a jo. Po, një herë për një herë, jom ka moj në agjeru. E qartë, falënderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Selam, alejkum. Alejkum, selam. Shikuesi më hershëm i përdori disa tableta që besoj që ju i kuptuat çfarë janë ato. Po, sa përket tabletave që përdoren për hipertension, tension e lartë, çakut, ajo që përmendi Bipreso është një familje ACE inhibitorëve që në grupin e cilën bën pjesë presololi, lisinoprili, faktikisht lisinoprili, enalaprili, këta nuk kanë ndikim, do të thënë kuptimin që mekanizmin apo uljen e tensionit gjakut nuk e kanë përmes urinimit shpesht apo përmes largimit lëngjeve tepër dhe nga trupi, nuk e kanë këtë mekanizm. Kurse barna tjera të cilët përdoren, si që është diuretikët që njohim ne, diuretikët e uljen tension arterial me çfarë mekanizm? Me mekanizmin e eliminimit të
lëngjeve të nga trupi përmes urinimit. Dhe kjo mundet gjatë ditës për shkak të rënimit shpesht edhe të ketë ndjesi të etjes apo në këtë rast lodhje plokshti, nëse përdoret në syfyr për shkakun, nëse ka përdor tabletën, ajo do ta e shtin pacientin që të urinojë disa herë dhe me këtë ndoshta mund të lodhe plokshti, por dozat duhet të jenë shumë të mëdha për të pas këtë efekt. Dhe ato tableta që i përmendin, shikuesi në fjalë, nuk kanë këtë mekanizëm, do thotë kuptimin përkesimit gjendes të absolutisht, përveç se duhet të bëhet randomizimi i dozave. Pra duhet të përshtatet doza mes syfyrit dhe mes iftarit. Pra është kjo periudha, këtu duhet të bëhet dozimi i drejtë dhe ashtu si duhet. Përndryshe, agjerimi siç e përmendëm ka efekt edhe në uljen e tensionit arterial, për këtë arsye edhe nëse përdoret doza më të vogla, të nuk kanë efekt në ngritjen e vlerave, me parashtim kur tensioni është në vlera të lartë. Si duket i ka nga një dozë, siç e përmendi, njërin e ka gjysmën, tjetrin të plot, pra. Ashtu nuk shoh diçka të keq. Gjithmonë nën përcjellje të mjekut vet dhe normalisht sugjerimet e tij. Mirpresim tani një tjetër telefonat. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Po, ta një pyetje, mas të ka kërë miko i kirurgjistë, e kom posë në një intervenim. Po. E kom posë një intervenim kirurgjik. E kom posë një intervenim kirurgjik. Abdominale, kirurgjia abdominale habije. Ja dhe, tash në Ramazan, kërë pohoj pëtohor, po vjen si në tërkë, po vjen shumë. Çfarë intervenim keni pas? E kom posë, i kom një ke i e zënë me gurë, gurë i kom posë i zënë me kajikë, po tani më ka lini problema abdominale, e kom qatë problema abdominale apet, edhe kur hoj të të orë, u më nënë shumë. Qarë. Pa. E kuptuam, falimderit. E që të pyte dhe shtë me hona adin në shumë se problemet abdominale. Pa. Qarë. Do t'ju përgjigjet. Kësha posë i përgjigjet e mi, kur më abdominit. Falimderit shumë. Ishte gruaja që telefonoi, është 7 zanis, agjeron, por ju çfarë këshilloni për çështjen e gjendjes së frytit? Sa përket kësaj pyetje, bujar, unë po jap një mendim timin, por gjithmonë 7 zanat duhet të konsultohen me një mjek të besueshëm, ginekolog ose ginekologe e besueshme muslimane, e cila do të jepë një përgjigje adekuate. Kur them i besueshëm për shkak se kemi disa pemjekve zotëruna të cilët mundën që të kenë ndonjë antipati ndaj islamit dhe muslimanëve, dhe për këtë arsye pyetja e parë thotë absolutisht ti nuk guxon ta agjeron, edhe a përndryshe ai nuk ka hulumtur fare hiç, për të mos e thon as ka lexuar asnjë punim ose asnjë lexim sa i përket ndikimit të agjerimit, a ka ndikim të dëmshëm në shëndetin e shtatzanës apo në këtë rast të frytit të saj. Dhe për këtë arsye them gjithmonë të konsultohet një ginekolog i besueshëm që ka studiuar, ka hulumtuar për këtë, a ka ndikim apo jo. Mbas të hulumtimeve që kam shqyrtuar para disa dite, nuk ka ndikim, do thotë, në kuptim negativ tek shtatzanat. Mirpo është ajo që është e njoftur edhe në popull, po edhe në literaturën fetare, për shkak se në aspektin fetar sigurisht do të keni gjallarë të cilët do të japin përgjigje për këtë, por është e njoftur ajo që nëse shtatzëna vëren që ka zvoglim të qumshtit gjatë ditës dhe nuk mund e kanë fjalë për lehonat, gjithënset. Ose në anasjellës, nëse e shef pyetja konkret për shtatzëna që është muaj 7-8, nëse e shef që është lodhje, plokshti e madhe, nuk ka probleme gastrike, pra në këtë rast mundim vjelje dhe nuk po mundet, atëherë ajo parimisht është liruar nga agjerimi, por për këtë duhet të konsultohet tash ogjallarët të cilët janë, kurse në aspektin shkencor nuk është vërtetuar ndonjë dëm që tek shtatzënat në këtë muaj, kam fjalën në këtë muaj, muaj 7, muaj 8. Dhe kjo vlen gjithashtu edhe për lehonat, nëse ka zvoglim të qumshtit gjatë ditës, nëse sheh që është e lodhët e plokësht, atëherë ajo sigurisht agjerimi për ta është i dëmshëm. Mirpresim telefonuesin tjetër. Dështoj. Pra, shikuesi më herëshëm e prezentoi problemin e tij, ka pas një intervenim kirurgjik abdominal. Pra, ka bërë një kolecistektomi që e njohim, po. Ka bërë një kolecistektomi që e njohim, pra një heqje të hizës. Nuk e di se është bërë heqje me laparoskop apo është bërë ajo klasike që e kemi ne, që e njohim.
pavarësisht, qoftë e para, qoftë e dyta, pengesat tek pacienti është shkruar në literaturë aty, rreth 6 muaj, dhe 6 muaj pas heqjes së hijes vazhdojnë pengesat. Ko pas kohë mundim, nauze, për shkak të operacionit që është bërë dhe për shkak të heqjes së hijes. Pra, në literaturë është e njohur pengesa që quhen është e njohur e sindroma që quhet sindroma postkolecistektomike apo sindroma mas heqjes së kolecistës, që shoqërohet me mundim, nauze, vjellje. Pra, por këto janë të pritshme apo jo? Të pritshme, këta janë të njohura, për shkak se ashtu shkruan literaturë. 6 muaj, do thotë, deri në 6 muaj pas heqjes së hijes vazhdojnë pengesat e njëjta të tilla që i përmenda. Dhe sigurisht këto janë trajtimi i mirë. Para katas të merret ndonjë terapi në formë të pantoprazolit për shembull ose me prazolit, apo të kombinohet pastaj kjo me një ushqim të mirë, pra sa më shumë ushqim të lëngshëm, largim nga ushqimet e thata dhe përdorimi i produkteve të qumshit, pra në këtë rast kosi, jogurti, e gjitha këto, për shkak se kosi, jogurti kanë e fuqizojnë, është vërtetuar shkencërisht që fuqizojnë florën normale bakterore që e kemi në anë lukth, dhe kjo mundson sigurisht kur kemi të fuqizuar këtë florë, mundson që bakteret patogjene të mos vendosen në lukthe, sigurisht një mirëqenie më të mirë shëndetësore tek këta pacientë. Qartë. Inkuadrojmë telefonatën tjetër. Alo. Urnani. Mirë. Vazhdojmë bisedën, doktore, përmendët çështjen e përdorimit të bollshëm të ujit. Mirë po, si të përdoret uji? I tëri për një herë apo si? Jo, nuk është njohur ajo, për shkak se edhe në aspektin mjekësor, edhe dhënien e lëngjeve që e bëjmë ne, të forma të ndryshme, qoftë në formë të glukozës, po flas për pacientët tonë në për spitale që kemi aty. Dhënia e lëngjeve të ndryshme qoftë në formë të glukozës, qoftë në formë të tretëve të ndryshme, siç është enacel, ringere kështu me radhë, të gjitha këto bëhen, ndoshta ke parë edhe ti që bëhen në formë kontinuale dhe në formë të pika-pikave. Pse e kanë bërë ashtu në formë të pika-pika? Për shkak se sikur ta lishonim të tërën ashtu, do të kishte efekte. Kjo po ndodh me infuzionin dhe çka ndodh kur ne marrim në mënyrë të pakontrolluar, pa ndërprer ujë. Kjo është jo shkencore dhe jo logjike. Për arsye, këto sidomos gabime ndodhin në iftar, ku merren sasi të mëdha të ujit dhe bëhet migarkimi i tepërt i organizmit me lëngje. Kjo është enzima të punojë më tepër, lodhja plokështia evidente dhe tëra kjo barabart, pastaj me një përgjumje ndoshta deri në syfyr dhe mungesa apo shmangja nga ibadetet që duhet të kryen gjatë kësaj periudhe. Po. Kemi tjetër telefonat tani, alo? Alo. Alo. Nani? Po. Aleikum. Aleikum salam. Dhe të më përshëndetën të lëturin e unë e pytën. Po, qëfar pytje keni? E kom një pytje e kom bon për atë 2 vjetë e bypass kom pos. Po. E, jëm të vidë dhe kokra, njëhu mi ka ronën për endofrilë. Si edhe njerë? Mi ka dhonë me pi një mëngjes, një mbromje, për endofrilë. Edhe... Po edhe bisër tërë. Po? Bisër tërë. Po? Po? Edhe këto mi ka dhonë një mëngjes, një mbromje. Po? A bon me pi veç mbromje njënën, ose mëngjes njënën? Jo ka pyet. Qartë. Dhe jeni agjerushëm, apo? Po, agjerushëm. Mirë. Tani do të merë një përgjigje nga doktori. Ani, falenderit. Falenderit edhe juve për telefonatën. Po. Atere, doktor? Është një bypass, është një operimi cili bëhet në nga kardiologët apo kardiokirurgët. Që konsiston, do më thënë, një pjesë e ngushtuar, do thëtë, e arteres, pra në këtë rast të zëvendësohet, apo të, me materiali cili është prostetik, pra në këtë rast në form të kypave të ashtu quhur plastik, apo në këtë rast një operacioni cili bëhet në zemër dhe cili ka
për detyr shmangin e një pjesë të zemrës cila ka qenë një funksionale për ta funksionalizuar me pjesën tjetër. Dhe përdorimin e tableta që i përmende, gjithmonë them të bëhet konsultimi me mjekun përkatës që ka kryer operimin, por gjithmonë të besueshëm mundësisht i cili do të jepë një përgjigje adekuate. Operimi ka ndodhur dhe, para 2 viteve? Po, operimi është bërë para 2 viteve. Por mbasta saj, në kjo periudhe operimi, dhe para 2 viteve, tani temi organizmi është përshtatur me këtë qendje. Dhe shumë e rëndësishme është në farmakologji. Përdorimin e barnave është e ashtuqut randomizimi i barnave gjatë ditës. Pra në këtë rast është ajo periudha kur duhet të merret bari, periudha për sa eliminohet bari, edhe për sa duhet të bëhet doza tjetër. Dhe të përdoren doza në interval shumë të shkurt do të ketë efekte negative. Për këtë arsye duhet të konsultohet me mjekun përkatës a guxon të përdoret. A është kjo periudhë e shkurtër, për shkak se periudha prej iftarit deri në syfyr, do thotë iftari 7:35, syfyri do thotë ora 3:30, është një periudhë deri diku, nëse përdoret 2 herë në ditë, prapse prapë është një periudhë e vogël ndoshta për të pasur efektin barët për kacën, dhe në këtë rast ose do të doza do të eliminohet shpejt, ose në rastin e kundërt një eliminim më i shpejt dhe sigurisht një gjendje përkesur gjatë ditës. Për këtë arsye shumë e rëndësishme është konsultimi me mjekun përkatës se këto barna që e ka përshkruar a mundën të përdoren në këtë interval dhe sigurisht pastaj për të marrë një përgjigje adekuate. Qartë. Kemi tjetër telefonat tani, alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Po ta një pyetje për doktorin. Po. Para dy muajve jem konë për pankreasit. Ska mujtë që u prishtë të atë që shumë bëhë për këti virusi, e ska mujtë që kënë me shku në kontrol. E ta shte e një nëjë Ramazanin për tje ku kratipare si fërë pankreas, pankrean, edhe qështë që kërë plante pra zalë. Për tje, po ushqimin s'po guze kur t'plot me hangë që shumë për më nënë. Qartë. Gjatë ditës agjerimi përshkon mirë? Po, po, mirë, ama lodhje për kam shumë, te për lodhje. E qartë, falinderit. Hajde, gjithat mirë. Edhe për juve. Në bas të asaj sa kuptuar dhe pacienti ka pas një atak të pankreatitit, që njofim infekcioni pankreasit ose pankreatiti, i cili mund të jetë pankreatit akut, i cili ndodhë për një herë, dhe një pankreatiti kronik, i cili e shoshon pacienti për një kohë të gjatë, dhe ko pas ko aktivizohet duke dhe manifestimit për kace klinike. Ashtu me sa e ndëgjova, dhe thotë nuk ka kryer kontrol, dhe thotë përshkak gjendes, dhe i themi që mos të bëjnë gosit. Nëse e ka kaluar atë atak dhe është lëshuar në shtëpinë gjendje të mirë shëndetësore, sigurisht ne në fletëlëshimet që e bëjmë pacientëve, i përshkruajmë edhe tableta që do të përdorë për një periudhë të caktuar. Andaj, ti përdor tabletat, ti largohet ushqimeve që përmbajnë yndyrna, ushqimeve të cikarrës, ushqimeve të shpejta, gjitha këto që janë, pra sa më shumë, të përdorni ushqime që i kemi në menynë tonë tradicionale, gjellëra të ndryshme e kështu me radhë, po sa më pak yndyrna dhe sa më pak mesa. Pra, ti shmanget këtyre ushqime dhe sigurisht që nuk do të ketë këto probleme dhe i themi që të vazhdoj agjerimin e saj për shkak se është konstatuar që agjerimi ka efekt pozitiv në këtë drejtim edhe tek pacientët cilët kanë epizode të ko paskoshe të pankreatitit që e njohin si pankreatit kronik. Qartë. Të shojmë qëfar pyetje vjen në vazhdim. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Dhe shë një vite doktorit. Po? Shoqja operacion të gjinit, për kancerit gjinit, së në dovoli këtë një atë dule jashtë. Po? E, i përto të hapa të më kësifenal, që janë të herën ditë. Po? I ka për 5 vira, e sash, a e do më atumua e të amazan faktikish, i pinë të vira dhe një të tarë. A i banë pëngenës diska apo jo? Qështë i ka përdorë para agjerimit, para... I ka pinë 10 në mëngjes në 10 në rambi. 10 në rambi, do më thënë distanca 12 orëshe. Po, po. E qartë. Falënderit. Falënderit edhe juve. Aleksandër. Përdorimi i tamoksifenit, që zakonisht ordinohet pra në grupin e banat që i njohim një citostatik,
Mm-hmm. Po këta e në citostatik oral, në formë tableta që merë, në krasim me ata citostatikët që i njofim si që merë me rrugë venoze, dhe që për këtë dhëtë pacientët dhëtë drejtohet në institucionin përkatës qofë sekundarë ose tërciar për të marë terapinë përkatëse, tamoxifeni bën pjesë në këtë kategori që merë në formë të tabletave. Dhe ordinimi i tij është 2 metorësh, siç e cekit, domethënë 2 herë në ditë ose në periudhën apo në intervalin rreth 2 metorësh. Dhe për këtë i themi që për shkak të specificitetit të këtij lloji bari, kam frikën ashtu t'ia përgjigje, për shkak se është një bar shumë i ndihshëm, është një citostatik dhe ka shumë efekte anësore. Nëse kon fjala, nëse nuk dozohet në kohën e duhur dhe si duhet. Për këtë arsye themi që të konsultohet me një onkolog. Për shembull kemi doktor Ilir Kurtishin, pa. Të konsultohet me të, i cili është ekspert në këtë lëmi, dhe të i shpjegoj se a mundet të shkruaj privat aty, ka faqen e tij në internet. Është ti, drejtori i onkologjisë. Po, drejtori i onkologjisë. Po, edhe është një mjek i Zotit, një punëtor i madh, profesionist i madh, dhe për këtë arsye i themi ti drejtohet, t'ia bëj pyetjen, për shkak se nuk e njoh shumë këtë lëmi të onkologjisë dhe kam frikën që do të jap ndoshta një përgjigje të gabuar. Qartë. Vazhdojmë, mirpresim telefonatën tjetër. Alo. Selamu alikum. Aleikum selam. Dishta të pyes doktorën. Po. Jam operuar 3 herë me ileos apo si qëtojmë një shqip lidhjet zorëve. Po. Edhe dishta të pyes doktorën, a kam trit me në gjinu, unë kam shumë qef me në gjinu, po kam terapinë edhe gjondrave. Edhe pak me shëndetjem se lodhë, e nuk e di e kom gjina, me në gjinua, po s'po di. E qartë. Edhe një piti e di sa mi a bo për një tjetër person, vire, është i smur 4 loj terapish, ka probleme tension të nalë, me tronet e zamrës, urinimi nuk më në rinon pa terapi, edhe di sa me piti a ka drejt me në gjinu, apo me më pauzu për shkak terapisë. E qartë. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. Pra është e operuar 3 herë. Po, ileusi është një gjendje, e cila konsiston në blokimin e një segmentit zorve, i cili mundet me qenë me natyrë të ndryshme. Pra mund të jetë me natyrë mekanike, mund të jetë me natyrë, pra në këtë rast, na i thomi ileus adeziv, mm-hmm. i shkaktuar si pasojë ngjitjeve ose adezioneve që kanë shkaktuar pe organeve tjera përreth, pastaj mund të jetë ileus obstruktiv, i cili mund të jetë pe ndonjë formacioni tumoroz që gjendet mm-hmm. brenda zorve, pastaj kemi ileus strangulativ, i cili ka shkaktuar strangulacione që mund të jetë pe ndonjë tumori jashtë segmentit zorve, dhe kemi një lloj tjetër ileusi që quhet si ileus paralitik, i cili si pasoj e shëvullimit dushën në vaskularizimit e një segmentet caktuar të zorës. Kjo e përmendi ileus adeziv në basasoj, ka pas në gjitje dhe thot. Dhe i themi që absolutisht nuk ka pse mos agjeroj dhe thot, përshkak se nëse ka pas operacion t'il, në agjerimi absolutisht nuk ka, përshkak se shvëtatuar që agjerimi e rrit numin e qelizet që qënë autofagje, që i gëltisin qelizet e vjetë, dhe mësoj e regjerimi qelizet e reje. Po ashtu të semet i mund që i cekëm. Mm-hmm. Për këta shqyë nuk shon në një problem nëse ka pas këtë operacion të agjerojnë në aspektin shkencor për flasë. Kurse për këtë pyetje që thot për vjehrin e saj, mm-hmm. ne përmendëm një efekt agjerimit ishte edhe në uljen e tensionit arterial, aty të lehtë, aty mesatar, jo aty që është në forma të larta që njihet si tensione maligne. Për këtë arsye nëse ka një tensioni që kontrollohet me banë, dhe i themi që banë ti përdorim në syfyrë dhe në iftar, nuk ka ndonjë të keqe, dhe e kombinuar kjo me agjerimin gjatë ditës, ai sigurisht un kam dëgjuar gjatë kohës kur ishim në punë në për qendrat e mjekësisë familjare, kemi pas mm-hmm. pacientë të cilët kanë pas tensione shumë lartë dhe fare pak apo shumica për të 90% nuk kanë përdor tableta agjerimit fare hiq. Për këtë arsye themi që ta përdor. Mirë, po nëse përdor tableta për të pacientët të cilët kanë smuje të zemrës, ata të cilët kanë smuje iskemike të zemrës dhe ata të cilët kanë insuficiencë të zemrës, pra kanë një, ne i themi kardiomiopati,
apo smuje të indit muskulor kryesit të zemrës. Ata zakonisht është një pjesë e popullatës shumë e ndihshme. Ordinimi duhet të jetë i përpikt me kohë për shkak se shumë shpejt mund të acarohet gjendja dhe të përketësohet dhe pasaj ndoshta petynë të pra edhe jeti duhet të ketë konsult me mjekun? Sigurisht, nëse është në këtë kategori që e përmenda, po. Me insuficiencë zemrës, me kardiomiopati dhe gjitha të tjera, atëherë kisha thënë një konsult me mjekun e tij, për ndryshe, siç e përmenda, afektet e agjerimit janë edhe në këtë edhe te kjo pjesë e popullatës. Qartë, e marrim edhe një telefonat për këtë pjesë të parë të emisionit. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për ju edhe doktorin. Faleminderit. Pe kam një pyetje për doktorin. Po. Se pas më vjet vuj pi goja, s'kam pes me këm gjithë në goj, edhe më bëhet si doqë këtë në fërë, edhe pun pere shumë tani goja. Në problem për kam Ramazan, po me prish, nuk për prish, e shumë po këm prish të tani gërës, se kam pes me këm që pas më vjet në ampicilina të mojtë gojen. E qartë. Të mjetë jem shku e jë, kështu jë, këtu të ekranike, ja, nena jë, shku nuk kanë mojtë pale, më mëroni da, që e dhe rjemi hunës, se natën kur për plejë dhe primarë, kanë herë kom probleme me primarë. E qartë. E gjatë mujtë Ramazanit mirë, për kom alimjes të zëti, nuk për kom tere të gojës, shumë shumë për më thotë, për më pes me të goja, për kom dhinë, nësë kur më posë dhëmë, dhinë dhëmët në gojë, që pasë më dhe të kom tonë, jo, pasë dhinë të gojës, e ju dëshërej doktore një kësirë, më më dhëmë, aleikum selam, sigurisht do të merrni përgjigje pasi të bëjmë një shkputje të shkurtë të dashur miq, rikthehemi pas pak për të vazhduar bisedën këtu me mjekun. Jemi rikthyer të dashur miq në pjesën e dytë të këtij emisioni të drejtë për drejtë, pra freskia e Ramazanit, jemi me doktor Bisedim Karanezin. Me cilin edhe në vazhdim do t'ju mirëpresim që të i drejtoheni me ndonjë pyetje në aspektin shëndetësor. Atëherë doktor, çfarë përgjigje keni për shikuesin që prezantoi problemin me gojen? Po, do thotë, thotë që ka tharje të gojes. Ajo tharja e gojes ka shumë mekanizme për nga vjen. Për mekanizmeve të njoftën mund me qenë si pasojë infeksioneve të gojes. Infeksionet e gojes mund të jenë infeksione bakteriale, dhe po mund të jenë infeksione mikotike. Përdorimi i disa llojeve barna, për shembull të antibiotikëve, mendohet që favorizon rritjen e kulturave të mysheve në gojë dhe myshe sigurisht shkaktojnë dhimbje të kavitetit të gojës, skuqe dhe normalisht formimin e varret të llojit të mysheve, për shkak se ka disa lloje mesin e tyre, për shembull është Candida albicans që është e njohur, që shkakton formimin e shtesa të bardha në mukozën e gojës. Pastaj tharja e gojës mund të vijë thash si pasoj infeksioneve të fytit dhe gjitha këto shkaktojnë pasaj edhe tharje të gojës. Gjithashtu është pesmatimi i gjendrave të pështymës. Për shkak se pesmatimi i gjendrave të pështymës mund të jetë pra i formës infeksioze, po mund të jetë i formës jo infeksioze. Në formës infeksioze si pasoj infeksionit, qoftë me bakterie, sidomos në këtë rast, por në këtë rast mund të jetë formës jo infeksioze që është mund të shkaktohet si pasoj formimit të gurëve në kanalin e pështymës. Dhe në këtë rast nuk prodhohet pështyma si duhet, mos prodhimi i pështymës për shkak se pështyma nuk është ashtu material që e njoftim ne në pamje të parë keq ashtu duhet eliminuar dhe është e ndotur. Jo, pështyma përbëhen në vet ka substanca lizozima të ndryshme, është konstatuar, të cilët kanë efekt mbrojtëse imunitare, na mbrojnë prej infeksioneve të ndryshme. Për këtë arsye mungesa e pështymës disa sëmundje, për shembull, favorizon paraqitjen e infeksioneve bakteriore dhe sidomos mikotike. Për këtë arsye duhet mjekuri problemi përkatës. Nëse është infeksion i fytit, mjekimi i infeksionit të fytit. Nëse është myshe, duhet të përdorni kremra të ndryshme për lyrjen e kavitetit të gojës, normalisht largimin e problemit përkatës. Nëse është problemi me gjendat e pështymës, në këtë rast infeksion, duhet ipe terapia përkatëse dhe normalisht përveç terapisë duhet pa stimulimi i prodhimit të pështymës në dhënien e bombonave të ndryshme të cilat kanë acid citrik për bëjën e vet, për shembull që përmban limon ose ose mandarina, dhe në këtë rast ajo stimulon apo me prodhu pështymë nga gjendat e caktuara pështymore. Dhe nëse është mikotike të bëhet mjekimi infeksion. Pra mjekimi i problemit sjell dhe te largimi i saj. Kurse sa përket agjerimit, agjerimi të vazhdoi.
për shkak se agjerimi nuk ka ndikim në këtë drejtim. Të bëhet hidratimi, siç e përmendëm, i nevojshëm në gjatë kohës së iftarit dhe syfyrit, sidomos në syfyr, dhe sigurisht shmangja nga aktivitetet e përditshme, sidomos nga aktivitetet sportive gjatë ditës, për shkak se aktivitetet sportive shoqërohen me eliminimin e një pjesë të ujit në formë të djersës. Pra, të bëhet shmangja ato dhe sigurisht të vazhdojë agjerimin e tij normalisht, duke marrë terapi përkatëse për nëse ka ndonjëherë për këto probleme që e cek. Po. Kemi tani telefonuesin e radhës. Alo. Përshëndetje. Urnoni. Dhe ishta më aboni gjemi e këtë. Unë e jem bo operatën dhe këmë para 5 vjetë e jem bo e këmë posë në qisë në të rrugë. Po të qohë një shumë dobet, regjia nëse mund të ngrisë një zërin këtu në studio. Që dy vite kam të gjatë. Po, edhe një herë tani të lutem. Dhe ishte të bëjnë një pyetje doktorit. Po. E kam pas një operacion para një 5 vite. Po. E kam pas një qisë në tru, jëmë bërë operacion. Po, alhamdulillah, që dy vite, ta shë dita vitë, ja këm njësë më radhjeru. Dhe ishte më të gjithë, në kam problem disa jo. Kur është bërë operacioni, para sa? Para 5 vite. 5 dite? 5 vjetë. A, vite, po? 5 vjetë, po. Shfar ke pas, shfar operacioni ka qenë? Një qistë e këm pas, një qistë. Në ku? Cilin organ? Në tru. Në tru? Tru. Në tru, po. Ta mo. E qartë. E qartë. Dhe që ta këm problem të shka ju. Ta mo. Falënderit. Falënderit. Po, doktor? Shpari shërim të shpet për dëgjusin apo shikusin në fjalë dhe i themi që cistat në tru janë, do thot, pej formacionet tumorale që hasen të një pjesë e popullatës, dhe është bërë, do thot, cistektomi, është largua e pjesë e cistës, dhe sigurisht që është largua dhe problemi për katës. Fati mirë që ka qenë cistë, që zotit nuk ka qenë ndonjë smundje tjetër. Dhe i themi që absolutisht agjerimi nuk ka ndikim të keqë, të vazhdoj agjerimi, bile, edhe nëse eventualisht cista mundet në njëherë të rrath vetës të shkaktojnë në një infekcion për rrath, ndoshta në këtë ras agjerimi do të kishtë efekte shumë pozitive, dhe i themi të vazhdoj agjerimin e ti absolutisht edhe nuk ka një shka të keqën ka dhe ti. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Halo? Po? Disa një fyqën të fyrës një avu? Po? Ljuhësën për një farbjekësimin për një kështë të fyqët. E qartë. Kam rridjet luksis edhe një farë gjekësim, po vjetë të fiti shto vjerë dhe e tuk. Pa? Do një këshila, po? Ka probleme me lëks. Me lëks, qatë po do më thonë, vjen një farë vjerë dhe një farë gjekësim, vjen këfot të fytje, ne desa me avulli fytje, qka me me poshtu. I kom vjek gur, fa, dy vjetë i kom vjek dëgur, njës. Dhe që sa shenë po vjek farë të tërmurë, për e të si një farë monimi, një farë. Qartë. E kuptuam, falemderit për telefonatën, tani do të merë një përgjigje. Ankesat e tila, si që është djekësimi në lukth, dhimbje, mundim, nauze, apo edhe vjelje, ndoshta janë prej shenjave që organizmi i duhet një kohë apo një periud që të adaptohet me gjendjen, të regulohet e ashuquituri cikli cikardian që quhet, apo cikli 24 orësh në këtë rast, i përshtatës organizmi në situatë reale. Pra në këtë rast, tani më po kalojmë me një jetë tjetër sa për këtë aspektit të ushqyres, pra kemi iftarin së fynë. Ushqyre bëhet në kohë tjetër dhe jo në cilësi si ku që është gjatë ditës. Ndryshe për shumë ushqimi kur merët në së fynë nuk i fare ndoshta apetit për të ushqyer, dhe ndryshe është për shkak ku të marrë gjatë ditës. Dhe sigurisht kjo i vjen organizmit një kohë derisa të përshtatet me rrethanat aktuale. Për këtë arsye këto shqetësime mendoj që janë përshtatje për apo fillimi i akomodimit të organizmit në situatë. Bile në punimin me një punim shkencor që kam që është kryer në Gjenevë që e lexova, është shumë interesante thotë gjatë një mujorshit të agjerimit. Përshtatja e tillë është organizmi saqë të ndoshta
edhe gjatë tërë jetës të ishte agjerim, kur fa problemi nuk do të kishim pas, edhe organizmi ishte përshtat me të mato. Bile, kjo formë ushimi që është natës, shumë ma vleshme sa jo që bat ditës, sigurisht normal pas akomodimit. Shu që i themi ndosht tashpre, por nëse është eventualisht nërje problem për luktit, të du të mjekohet. Mund të jetë me natyrë pezmatimi luktit, pa mund të jetë nërje gastrit, i cili mund të jetë akut ose kronik, pra mund të jetë gjithashtu problemet me helikobakter që rrëth 96% dhe popullatës botërore lëngojnë nga jo, por disa kanë simptoma, disa nuk kanë, për këtë arsye i themi që Pas një intervenim para 2 viteve, ka hequr gur nga idhësa? Nice. Po, ato pengesa nuk besoj që janë pesaj. Këto pengesa janë sigurisht tash, ose përshtatje organizmit, ka fillu të përshtatet situata të reja, ose në këtë rast, ndonjë problemi cili mund të vjen nga lukti, pa mund të jetë një gastrit akut ose kronik, pra pezmatimi luktit, ose mund të jetë ndonjë problem tjetër, si që e ceka me helikobakter, pra të bëhet një analizë, të vendentohet nëse kemi helikobakter apo jo, të përdoret terapia kundër ti, e cila është triple terapia në Evropë këtu ne, ose në Amerikë që është e njoftë si kuadriterapia, apo terapia me 4 barna, pra të përdoret terapia dhe të zhduken pengesat përkatëse. Qartë. Vazhdojmë tani, të shkojmë qarë pytje, na vjen nga telefonata e radhës, alo. Alo, përshëndetje, selam aleikum. Aleikum, selam. Përshëndetje për doktorin e nderuar edhe për Hajukoft Ramazanin. Faleminderit gjithashtu edhe juve. E kam një pyetje për doktorin. Doktor, prit se, po të më thonë që një mujë, ose prit që i ranë karantin tash, të shoqë që i fevrej në dy sytë, kur po qona, për shemë odë më në gjësë, ose tash kur po qona në syfër, po më duke të dy kapaka të sytë dhe si kur me ta sytë ka një guri, shumë të ranë, po më nona, mi qitë, po më nona, dhe E para, me qa lidhe që apo du me di doktor, edhe dy tag, gjishta se durve më pihen moti, po më ka thonë mjeko që për ju naga, po mu pike her një oher dë, ta është për shtot që du tri javë, ose një mujta është për si jena karantin, po më pihen krejt gjishta se durve, veç gjishta se durve, edhe dores djas, edhe dores të majt. E qartë. Do shta me ditë ku problemi doktor se cive, po ku dhe i tash me shkuë në për sritale, në për kërka. Kallon tirë, se në malikën. Selam, gjithashtu kalofshi mirë. Po, pyetja e parë. Thot ka pak të syrë thot kur djon mëngjes, më duken ashtu si të rënë. Mirë, po unë harrova ta pyes a ka diçka rrjedhje nga syt në këtë rast, qoftë në formë të sekrecioneve apo në këtë rast a ka ndryshim edhe brenda syrit. Për shkak se nëse ashtu siç e përshkruan lodhje të kapakëve të syrit, e kombinuar kjo pasaj me rrjedhe nga syri, dhe skuqet e syrit ndoshta mund të jetë për alergjisë pranverore, që kemi alergjit pranverore që janë aktuale me të rast. Me cilë po përballem me dhe unë këtë ditë. Sigurisht. Dhe sigurisht që ajo manifestohet me këto që përmendëm, do thotë, është fotofobia, do të thotë, pengesa drita ju pengon këtyre, pastaj na është rrjedhja nga syri, pra kullim nga syri, skuqja e syve dhe kjo që përshkruajti si rëndese palpebrave të syrit. Natyrë tjetër mund të jetë ndoshta tani kjo periudha karantinimit, më shumë jemi mbyllur, tash ndoshta më shumë po shikojmë televizor, edhe më shumë të angazhuar me këto probleme gjatë ditës me lajme të ndryshme rreth kësaj pandemisë, dhe normalisht tani më gjumi ndoshta edhe i tepërt, për ndryshe diçka tjetër nuk shoh sa për këtë pyetjes parë kom fjalën. Po. Kurse e dyta ishte, Bujar? Kishte ka mpirje të gishtave. Të gishtave, po. Mpirja gishtave. Ajo mund të jetë me natyrë të ndryshme. Mund të jetë si pasojë e sëmundjeve të ndryshme reumatike, dhe mund të jetë si pasojë e sëmundjeve vaskulare. Pra kur ka çrregullim të çrregullimit të gjakut. Është e njoftur në literaturë është sëmundja e Raynaudit që quhet edhe fenomeni i Raynaudit. Pra dy që karakterizohen kur këta persona në momentin kur fusin duar për shkakun në ujë të ftoft, me një ka reagim nxihen gishtat, pastaj e shoshruar me fazën e dytë, të cilën është e vaskularizimit të tepërt, e që është karakterizuar me skuqje të mëdha të gishtrive, kërurje të saj dhe normalisht ajtje të këtyre pjesëve të gishtrive. Por nëse është reumatike, përveç këtyre që i ceka, shoqërohet edhe me shtangimin e hershëm mëngjesor. Pa kur zhonë këta pacientë, më nxesë ankohen me shtangim të gishtrinëve. Po, e përmendë që mjeku i kishte thënë që ka probleme edhe me unaza, ka të bëj kjo?
Nuk besoj. Të gishtrinjeve, nëse është të gishtrinje të këmbës, ndoshta mund të jetë si pasojë ndonjë probleme munase. Kurse për këtë të duarve, nuk besoj. Kjo mund të jetë si pasojë shëgullimeve, thash, ose nga tras probleme ortopedike, pra nga tras sëmundjeve reumatike, jo ortopedike, po sëmundjeve reumatike, dhe dyta ato vaskulare. Dhe për këtë arsye nuk shoh ndonjë rrugë tjetër jashtë këtyre dyjave. Pra të bëhet një konsultim me mjek përkatës, reumatolog ose në këtë rast me kirurg vaskular për të parë ndoshta pe nga po vjen kjo problem. Qartë. Marrim tani një tjetër telefonat. Alo. Alo. Ornane. Jam jam i moshës 71 vjeçare, kam një pyetje për mjekun. Po. Pyetja ime është, në qenë se buj pak nga hipertensioni, e përdoj një losa kom një hendite dhe një aspirin 100. Mje po ato përdojnë se fërë dhe një tarë aspirinin 100. Po pak gjatë të ndohet e për kom ka pak ngritjet tensionit që të dikun ka ua 15-30, pa të ndeshjet të përsi të ajo të shqyse, a prishim i tjene ka një gjysë, mështë e kom pa po vazhdoj qështu. Qartë, falënderit. Dhe thot pacient 71 vjeçar me terapi për tension, losartan dhe të është që përdor është familja e sartanëve, dhe përdor gjithashtu edhe aspirin. Dhe ashtu me sa ndëgjova, 2 hemdit ishte apo, përdor terapin 2 hemdit, dhe thot që përdor në shëfyr dhe niftar. Dhe thot që gjatë ditës po ka ngritit e tensionit, ashtu me sa ndëgjova. Unë e përmenda dhe në fillim atër, kur folim për dobit shëndesore të agjerimit, e përmendëm që tek format e leta të tensione dhe mesatare, agjerime ka efektet të mahniqme, e korrigjon në mënit të sukseshme, dhe këta pacient nuk kanë kurfar probleme, bile, thash, shumica për tyne e ndërpesin tërë terapin. Për këta shuji i themi që ditët e para të provon kështu, dhe thot me këtë terapi që e ka, pra aspirini nuk është problem, mund të është një hemdit, dhe ajo zakonisht duhet të merret në mbrëmje, nuk është problem. Kurse sa përket këtij tjetër që është antihipertenzivi tjetër i familjes së sartanëve, i themi që këtë ta përdor, do thot në kohën e syfyrit dhe iftarit, në këtë periudhë që është 8-9 orëshe, dhe ta përcjell gjendën e tij. Nëse e shef që gjatë ditës ka ngritje të larta të vlerave të cilat po shkaktojnë kokqarje, atëherë të konsultohet me mjekun përkatës të vetin dhe për mundësinë e ndryshimit të terapisë, ndoshta ndonjë hipertenzivi antihipertenzivi tjetër, apo ndoshta fuqizimin e dozës së këtyre antihipertenzive. Pra gjithmonë të jemi syqel në të raste, pra të veprohet drejt, të konsultohet me një mjek, i cili mund të jetë ndonjë internist apo kardiolog, dhe për të shqyrtuar mundësinë e përforcimit të dozës ose ndonjë zgjidhje tjetër që mund të ofrojë në këtë drejtim. Qartë. Vazhdojmë. Tutje. Alo. Ornane. Alo. Po. Po i dëgjojmë. A keni pyetje? Selam aleikum. Aleikum selam. Desha t'ja bëj një pyetje mjekut. Për nënën time. Po. I është 81 vjeçare. Vuan nga tensioni, diabeti. Ta gjere Ramazan, a jo. Falënderit. Si duhet të vepruar në këto situata? Pacient do thotë 81 vjeçare, vuan nga tensioni dhe diabeti, po përmend prapë. Nëse është një formë hipertensioni të shkallës së moderuar apo mesatare, përdorimi i terapisë përkatëse dhe agjerimi kanë efekte të mrekullueshme absolutisht. Gjithashtu vlen për diabetin. Nëse është diabeti i menaxhueshëm, nuk ka komplikacione
nuk shënon ngritjet e vlerat i gjatë ditës dhe përdoret terapia përkatëse, të agjerojmë. Mi pun, mosha 80 vjeçare, gjithmonë duhet të kemi kujdes shumë të shtuar, për shkak se një ndryshimi sheqerit gjatë ditës duhet ta lodhte së tepërmi dhe të shkaktonte ndoshta edhe komplikime tjera. Për këtë arsye, për fillim thash, një hipertension i moderuar, pra i cili është i kontrollueshëm me barma, dhe diabet, i cili është diabeti që quhet i pleshris apo i tipit 2, shumica janë të menaxhueshëm, qoftë në formë të tableta ose në formë të insulinës. Për shkak se shkencëtarisht është vërtetuar që agjerimi ndikon fare pak te forma e parë e diabetit, që është diabeti tip 1. Kurse te tip 2 nuk është vërtetuar ndonjë benefit, edhe pse te forma e parë tip 1 është vërtetuar që agjerimi qoftë kontinuel ose një mujor, është konstatuar që ndikon në rritjen apo në shumëzimin e qelizave të ishëve të Langerhansit në pankreas, dhe me këtë, ky studim në këtë studimin e mëhershëm që përmenda në Gjenev, është konstatuar që ndikon në rritjen e këtyre qelizave dhe ndihmon te këto rastet me tip 1 që janë të diabetit. Pra i njohët ose diabeti i lindur, ashtu si është njifet. Kurse te forma dytë, nëse është i kontrollueshëm, përdoret terapia përkatëse, për tension dhe për diabet, dhe është i kontrollueshëm, i menaxhueshëm, të vazhdoj agjerimin. Por nëse shef që brenda disa ditë agjerimi po përkeson gjendjen, dhe ky ta thani vjeçar dhe pak mosha, atë në këtë rast agjerimi për të është i dëmshëm, dhe sigurisht edhe çdo gjë që shkenca e thot, sigurisht edhe normativat fetare janë ato që e lejojnë një gjë të tillë. Qartë. Vazhdojmë tutje. Alo? Mirëdita. Mirëdita. Më falë, një pyetje deshta për doktore. Po. Unë prej janarit, në tërmën mujit janarit, e ku marë terapinë e helikobakterje, ku marë për 7 ditë, edhe nuk më pasë të stes, tani e ku më bua dhe analiza, nuk ka dalë pozitiva, e ku marë terapinë për 14 të fillim krilit, e ku më përkundu me 14 prill. Po. Po vëm do këtë atër pa sukses se në gjokësin e zjatë të në sirje, edhe grëksin, kom një disë gjokësit, ma që të i shpinë vintën. Vintë nuk është po grëkë, se nuk e kam të ashtë vintë. Qartë. Faleminderit. Tani do të merë një përgjigje. Tërë, doktor? Po. Thot që ka marrë terapi për Helicobacter pylori. Është Helicobacter, mjekimi i tij kërkon një disiplinë shumë të madhe. Disiplinë në përdorimin e barrave dhe disiplinë në ushqim. Dhe mosrespektimi apo qëndrimi indiferent apo jo i disiplinuar ndaj njerës dhe ndaj tjetës po, kjo është e barabar, dhe thot, me dështim të trajtimit të helikobakterit. Pra, du të jemi të disiplinuar në marrën e barrave, por gjithashtu të jemi të disiplinuar në ushqim. Barnat nuk merren 7 ditë, as 2 javë. Përdorimi i terapisë të helikobakter pylori është një terapi 6 javëshe. Kurse tek ne, kanë reduktuar e kanë bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është ajo që quhet 6 javëshe dhe është kuadriterapia që quhet ashtu. Apo terapia me 4 bana, kurse tek ne është një mujore, petyne 2 javë bëhet kombinimi i omeprazol ose pantoprazolit, pra dhe kombinimi i dy llojit antibiotikve. Kurse, do thot 2 javë, pas 2 javë antibiotiket ndërprehen për të vazhduar me inhibus të pompës proteinike, pra nga tratë pantoprazoli, edhe për 2 javë të tjera. Pra në këtë rastet 4 javë, e por më mirë as mirës është periulla 6 javore. Do të thëtë 1 muaj të përdoren antibiotiket bashkë me këta inhibusit e pompës proteinike që i njohin si omeprazol, pantoprazol, dhe pastaj të vazhdoj edhe 2 javë të tjera të bëhet trajtimi me vetëm inhibitor të pompës proteinike. Por edhe disiplina. Do të thëtë ushime sa ma shumë të lëngshme, ushime të thata asesi, mëlmesa asesi, duhani asesi të përdoret, dhe pastaj këto çaj i rusit të gjitha këto që i kemi tradicionale tek ne, shmangja këto, qëndrimi besnik ndaj terapisë, qëndrimi besnik edhe ndaj ushqimit, e tëra kjo barabart me një sukses në eradikimin e helikobakterit. Por është problem që tek ne testet që bëhen për helikobakter janë të mangëta dhe nuk janë 100% të sigurta, për shkak se forma që shmerren qoftë përmes fecesit apo përmes gjakut janë jo
jo efikase. Mënyra më mirë është izolimin apo marrja e antitrupave që kundër helikobakterit. Dhe izolimi i tyre te ne nuk kam dëgjuar deri tash ndonjë test të tillë. Atëherë kjo është 100% e sigurt dhe konsiston në eradikim apo një rezultat më të mirë dhe pozitiv apo negativ në këtë drejtim. Qartë, të vazhdojmë tani me një tjetër telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë në ishtë tani në bo një kytje, janë në bo në prasën të zemës, e këmë të të bajkosa, përdori terapi 13 kohë rëndite, për zemër, për tësion, zëndrën herën i gekon, një që i kam cister, nuk më i vetë njëve, e kom pravu së komunit me një njëmë, dhe ishtë tani këshirëm, kam dhe zresë, shëmë pëse së më mbeni nu, forna, këllit dhe kuram, pa, nuk mëj meni nu. Pa. Për dore bona shumë. E qartë. Falënderit. Tere, do qartë. Sa për këtë, pyetjes për kaci, i themi që nëse ka provuar, do të thotë që edhe për kundër terapisë për tension, pastaj për terapisë që përdor për hormone, me sa ndëgjova, sigurisht është puna për hipertiroidizëm, pra në tras për shëvullim të hormonet të gjendës tiroide. Ata, sigurisht në këto raste të shëvullim, ordinohet terapia për kace, e cila është llojet e ndryshme të tabletave. Dhe shëvullimit e gjendës tiroide, pra në tras hipertiroidizmi që e njofim ne, pra din me shkaktuar shumë temi prishin e komoditetit të jetës një pacienti, përshka se shkakton shëgullime për kace në form të hipotensionit, pastaj të rrava të shpeta të zemrës, pastaj leku është një lekure e that, një lekur që më pak ndjesin, pastaj një themi ndjesinet e ftohtit, gjitha këto që janë një diskomfort për pacientin. Dhe sigurisht një problem që ka të tillë me gjendën tiroide, me tensionin arterial, dhe nëse ka parë që agjerimi ka shkaktuar kokçare, atëherë sigurisht nuk ka pse të vazhdojë agjerimi për shkak se nëse ka provuar së paku, për shkak se gjithmonë po them, absolutisht agjerimi në shumicën e raste ka efekte përveçse absolutisht vetëm se pozitive, por din më dhënë edhe efekte negative në raste tek sëmundje të ndryshme kronike, të cilët din ti acaroj ato. Për këtë arsye i themi që nëse ka konstatuar që agjerimi ka efekt negativ, atëherë sigurisht që Zoti nuk na rëndon jashtë asaj që mundem të bartim. Qartë. Inkadrojmë edhe telefonatën e fundit për sonte. Alo? Alo. Urnani? Selam aleikum. Aleikum selam. Deshta një pizje doktore. Po? Unë jam me hipertension, diabet. Diabeti më ka dhe zhënë mushën për të dizveqare. Unë agjeroj pa problem, nuk kam asë një problem edhe së në kur një në fundin e stagjerë një ditë. Mirë po dashta me ty doktorën, unë jam edhe kam qenë edhe mbi peshë, kam filluar me humb peshë. A ka mundësi më largu diabeti krejt prej organizmit të rjo? Mhm. Çfarë është të qenë? Selam aleikum. Selam. Pra, a ka shërim diabeti? Te forma e parë diabeti që njihet si diabeti tip 1, është shumica për tyre zakonisht për trajtim përdorin zakonisht insulin. Por janë një kategori e këtyre pacientëve që kanë diabet tip 1, që quhen insulinorezistent, kur edhe insulina nuk ka fare pak ndikim tek ta dhe kjo pastaj shoqërohet me shëvullim për kace. Por ashtu me sa ndëgjova ka vite që ka këtë diabet dhe nuk ka dhënë manifestime të tilla. Dhe për mjekimin e këtij lloji të diabetit zakonisht janë ose pra i pen insulinat në formave të ndryshme që njihen në literaturë. Insulina me veprim të shpejt, me veprim të ngadalshëm, lloje të ndryshme insulina kristal e kështu me radh. Pra ka lloje të ndryshme insulina, po përveç kësaj një regjim higjieno-dietetik, që konsiston në largimin prej ushqimeve të cilët janë të rënda, të yndyrshme që po na bjen të cekim shumë ndoshta, dhe sigurisht aktiviteti fizik i cili është shumë i rëndësishëm në këtë rast. Pra, një kombinim i përdorimit të barnave nëse është të përdor pra në këtë rast në formë të insulinës, e kombinuar kjo pastaj me regjim higjieno-dietetik dhe e kombinuar gjithashtu me aktivitet fizik gjatë ditës, është shumica për tyne jetojnë pa probleme, pa komplikime të theksuara në këtë drejtim. Për këtë arsye i themi që agjerimin ta vazhdoj për shkak se është vërtetuar që ka e cekën më herët që tek persona me tip 1
i regjeron qelizat e Langerhansit, për shkak se mekanizmi se si formohet diabeti tip 1 ka shumë hipoteza. Por mesin e tyre është ajo i shkatrimit të ishujve të Langerhansit që janë përgjese për prodhimin e insulinës. Dhe është menduar që gjatë agjerimit stimulohet prodhimi i tyre dhe në këtë rast edhe prodhimi i insulinës dhe këta gëzojnë një shëndet shumë të mirë gjatë i cili mund të i përcjellë pasaj gjatë një viti të tërë. Doktor, të faleminderit shumë që ishit sot me ne në këtë emision. Ishte kënaqësi. Dashur miq, kjo ishte e tëra sa i përket emisionit të sotëm, freskia e Ramazanit. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.